Rreth 17 trupa mendohet se mund të jenë varrosur në Kishevak të Serbisë, ku pak ditë më parë u zbuluan mbetje mortore. Këtë ka theksuar kryetari i Komisionit Qeveritar për Personat e Zhdukur në Serbi, Odalovic. Ai tha se deri në përfundim të kërkimit dhe analizimit të ADN-së së trupave, nuk mund të përcaktohet se kujt i takojnë ato. Kërkimet në këtë lokacion kanë nisur që në vitin 2015, me kërkesë të Prishtinës dhe vetëm më 16 nëntor u bë e mundur gjetja e mbetjeve mortore në këtë vend. Ministrja e Punëve të Jashtme, Meliza Haradinaj Stubla, përmes një deklarate përshtyp, ka thënë se autoritetet në Serbi vazhdojnë të fshehin krimet monstruoze të kryera në Kosovë, duke mos treguar vendodhjen e mbetjeve mortore të qytetarëve të pafajshëm, të vrarë nga forcat paramilitare serbe, trupat e të cilëve janë fshehur qëllimisht në varrezat masive nëpër Serbi. Ajo ka thënë se Beogradi ka qenë në dieni për mbetjet mortore të shqiptarëve të Kosovës në vendin e quajtur Kishevak, afër Rashkës, por nuk ka ndërmarrë asnjë hap për të zbardhur këtë krim. Paralelisht, sipas drejtorit të Institutit të Mjekësisë Ligjore të Kosovës, Arsim Gërxhaliu, po kërkohet edhe në zona të tjera në Serbi. Kemi qenë një pjesë në afërsitë e Novi Pazarit, jashtë të quajtur vendi Kozarev. Kemi kontroluar atë vend bazuar në dëshminë e një informatori, por nuk ka rezultuar në ndonjë gjetje dhe tani kemi vendosur edhe aty të kërkojmë fotografit satelitore të asaj kohë dhe të shikojmë ndoshta do të qasim vendit të saktë. Gjithashtu kemi qenë në një vend tjetër jashtë quajtur Shtavalj. Gjithashtu minierat të ngjillit, që është një prej minierave më të rrova të ngjillit që po funksionon të edhe më tutje, është në afërsi të Sjenicës. Aty konsiston do të tereni me të dhënat të cilat i kemi. Kemi edhe një vend në të cilin së shpejti do të qasemi edhe në Kosovë, kështu që jemi me vlukë të punës duke shfrytzuar këtë kohë dhe të cilin e kemi në që ose nuk fillon dhe të ndonjë borë apo fshira të mëdha. Kosova vazhdon të ketë të paktën 1643 persona të zhdukur, për fatin e të cilve nuk dihet asgjë, që nga vitet 1998-1999.